Vizita e ministrit e jashtëm të Kinës Wang Yi në Tiranë pas 10 vitesh nga vizita e fundit e një krye diplomati kinez në Shqipëri vjen në një kohë kur Pekini ka rritur së fundi me praninë e vet në rajon përmes financimeve shumë të mëdha në disa nga vendet e Ballkanit. Kina ka ndërmarrë nismën 17+1 për të zgjeruar bashkëpunimin e saj me vendet e Evropës lindore e qendrore. Shqipëria ndon se pjesë e kësaj nisme duket se i ka rezistuar tundimit ndaj financimeve kineze. Ministria e Jashtme Shqiptare i tha zërit Amerikës se marrëdhënia dypalëshe do të jetë në qendër të bisedimeve me Zotin Yi, i cili nesër pritet të takohet me homologën e tij Olta Gjaçka, kryeministrin Edi Rama dhe presidentin Ilir Meta. Sipas një njoftimi të Ministrisë së Jashtme kineze, vizita synon thellimin e bashkëpunimit mes Kinës dhe vendeve të Evropës qendrore lindore. Ky është një bashkëpunim në kuadër të nismës 17+1, e cila në pamje të parë le përshtypjen e një bashkëpunimi shumë palësh, por sipas analizave perëndimore, ky është kryesisht një forum përmes të cilit Kina synon të krijojë marrëveshje të veçanta dypalëshe me secilin prej këtyre vendeve. Kina po përpiqet të depërtojë me investime në infrastrukturën e Ballkanit Perëndimor, ku Bashkimi Evropian mbetet partneri kryesor në investime dhe tregti. Ekspertët pohojnë se shumica e financimeve të Kinës në Ballkanin Perëndimor janë hua qeveritare të errëta që nuk përmbushin standardet e Bashkimit Evropian mbi qëndrueshmërinë e projekteve. Për më tepër, borxhet që vendet e rajonit i detyrojnë Kinës shihen me shqetësim sepse Pekini mund të shndrojë ato në një mjet ndikimi mbi rajonin. E vërteta është që dyshime serioze janë ngritur, në fakt do thoja edhe nga eksperiencat e vendeve tjera, kryesisht kontinent afrikan, por edhe në vendet e Ballkanit, ku ardhja e momentit të rifinancimit të borxhit pra shlyerjes së detyrimeve e ka vendosur qeveritë e këtyre vendeve përballë vështirësive të mëdha financiare. Kina nuk është investitor i rëndësishëm në Shqipëri, por sipas analizave Tirana duhet të nxjerrë mësime nga investimet problematike kineze në rajon. Projektin e një autostrade në Malin e Zi ata e vlerësojnë se është rasti më i qartë i diplomacisë së Kinës përmes borxhit sikurth. Ish ministri i jashtëm i Shqipërisë Besnik Mustafaj, aktualisht president i Këshillit të Ambasadorëve Shqiptar, thotë se pas shembujve si Mali Zi, Shqipëria duhet të tregojë kujdes dhe profesionalizëm në bërjen e kontratave dhe t'i lexoj ato me vëmendje për të mbrojtur interesat e veta në to para se t'i miratoj. Kina donë të ndërhyjë në sektor strategjik, si që është energjia, infrastruktura, por nuk ka efikasitetin e duhur. Atëherë, kjo vizit duhet shërbej pikrish për tërhequr vëmendjen e një partneri si Kina, që kur hynë në sektor strategjik për ne, që janë shumë të rëndësishëm për ekonomin, por edhe për sigurinë kombëtare, atëherë duhet pa tjetër që të tregoj efikasitet lartë ose të rijasht. Studiusi ekonomisë Gjeba thot nërkaj se apsirat për Shqipërinë ku të kërkoj financime nuk kanë munguar kur. Rasti më i mirë është procesi i Berlinit, por mangësit e Shqipërisë në kapacitete institucionale për të paraqitur projekte, thot ai, nuk e kanë bërë atë përfituset financimeve të ofruara nga ajonisma. Qeveritë Europiane, Komisioni Europian angazhojnë financime të bollshme për vendet e rajonit tonë edhe si pjesë e përgatitjes për integrimin europian, jo vetëm thjesht në mbështetje institucionale pra për fuqizimin e shtetit ligjor etj., por edhe për zhvillimin e drejtpërdrejtë ekonomik dhe infrastrukturor në veçanti. Tirana zyrtare pa kohë më parë i bëri blok mundësisë e investimeve kineze në rrjetin e teknologjisë 5G të Shqipërisë, duke vlerësuar se siguria dhe besueshmëria në fushën e teknologjisë janë shumë herë më të rëndësishme se sa financimet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria arritën qershorin e kaluar një marrëveshje për siguri në rrjetet 4G dhe 5G. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken dhe kryeministri shqiptar Edi Rama nënshkruan në Bruksel një memorandum mirëkuptimi mbi përparësitë e përbashkëta, përfshirë angazhimin për të përdorur vetëm ofruesit e pajisjeve të besuara për rrjetet 4G dhe 5G të teknologjisë. Ata vlerësuan besueshmërinë e lartë mes dy vendeve aleate në një fushë që sipas tyre nuk duhet lejuar të kompromentohet nga aktorë të tretë që nganjëherë janë dashakeq. Vetë Shqipërisë edhe Maqedonia e Veriut edhe Kosova kanë nënshkruar memorandume bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për rrjetin 5G të teknologjisë, ndërsa është e pranishme në rajon veçanërisht në Serbi, ku investimet e saj kapin 10 miliard dollar, Kina nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Zoti Mustafaj thekson se vizita e ministrit Yi është një rast i mirë që Shqipëria, e cila do të jetë nga janari vitit të ardhshëm antare e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, të ngrejë edhe çështjen e Kosovës. Kina është antare përjashtme e Këshillit të Sigurimit dhe duhet që me dojmos të flitet për Kosovën, për pranimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ku Kina është një pengesë shumë e madhe. Është rasti të flitet se nuk ka asnjë përqasje midis Kosovës dhe Tajvanit, se Shqipëria një vetëm një Kinë.
Studiusit e diplomacisë dhe ekonomisë shqiptare janë të një mendimi se prania kineze në Shqipëri nuk vë në dyshim orientimin e saj euroatlantik dhe aleancën strategjike të saj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata propozojnë më shumë kujdes në menaxhimin e sektorëve që kanë të bëjnë me orientimin euroatlantik të Shqipërisë dhe bashkëpunimin në kuadër të NATO-s. Shqipëria eksporton drejt Kinës minerale dhe importon pajisje teknologjike dhe produkte të tjera, shkëmbime këto në një vlerë mesatare afro gjysmë miliard dollar. Por kompanitë kineze kanë dështuar të bëjnë pjesë në disa projekte të mëdha në infrastrukturën energjetikën dhe telekomunikacionin e Shqipërisë. Për zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.